Përshëndetje doktor, keni ndonjë koment për vetëshpalljen e kandidaturës së Erion Braçes për Bashkinë e Tiranës apo është një lëvizje e Ramës pasi ka parë që Manastirliu nuk kishte asnjë shpresë të fitonte? Faleminderit. Po Partia Demokratike me kë kandidat do të shkojë në zgjedhje në Tiranë? Lidhur me deklaratën, deklaratën e Braçës, Braçe është ose mbahet si socialisti i një ose si janë pra si përfaqësues i një partie që është zhdukur pa nam dhe nishan. Në fakt nuk është zhdukur, por ka marrur trajtën e saj të re, se kjo parti është themeluar në krim, se kjo parti kaloi në pluralizëm në krim, dhe tani në duart e Edi Ramës kjo është një parti e mirëfilltë krimi. Ndaj dhe më mirë të mos komentoj për problemet e tyre. Partia Demokratike pa diskutim që do t'u ofrojë qytetarëve të Tiranës dhe kur të hapë diskutimet në mënyrë transparente kandidaturën më të shkëlqyer, do bëjë gjithçka të bashkë për një front më të gjerë me të gjithë opozitën dhe t'i rikthejë T'i rikthejë kryeqytetin t'ju rikthejë kryeqytetin qytetarëve. Ta nxjerrë nga kthetrat e mafies më të tmerrshme që Tirana ka njohur gjer sot në jetën e saj, gjer sot. Dhe pyetja e fundit, cila.